Ura e Zogut mbi Lumin Mat rrezikon shembjen e plot. Pamjet e kësaj të entje mund të jenë ndër të fundit që monumenti i kulturës së kategorisë së parë është ende e plot mbi ujë. Një tjetër këmbë e urës është fundosur në rreth 2 metra, ndërsa gjithë struktura ka pësuar dëmtime pas prurjeve të shtuara të Lumit Mat për shkak të shkarkimeve nga hidrocentrali i Shkopetit. Disa muaj më parë, ura që për shkak të risive arkitekturore në kohën kur u ngrit, cilësoi Miss Ballkani në infrastrukturë, u përfshi nga organizata Europa Nostra në listën e monumenteve më të rrezikuara për vitin 2022. Por duket se struktura e ndërtuar në vitin 1927 nuk do t'i presë pa fund burokracitë dhe neglizhencën e institucioneve përgjegjëse të mbrojtjes së trashëgimisë, që nuk morën masa për ta shpëtuar. Pak ditë më parë, ura e Baçallokut në Shkodër, monument kulture i kategorisë së dytë, u rrëzua për shkak të prurjeve të lumit dhe mungesës së ndërhyrjeve për ta shpëtuar. Rënimi dhe shembja e monumenteve është kthyer në trashëgimi për ministrat e kulturës. Vitet e fundit janë disa ura në mbrojtjen e shtetit që janë shembur plotësisht, duke humbur kështu një pjesë të trashëgimisë kulturore historike. Ura e Hështevës në zgjuri të Gjirokastrës, ajo Orgockës në Kolonjë janë vetëm dy prej tyre.